Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues, sonte në Repolitics do të merremi me rendin dhe sigurinë. Në fakt janë disa ngjarje të rënda që kanë tronditur vendin vetëm në pak ditë. Ne kemi përzgjedhur tre vrasje, sepse ka patur edhe zhvillime pozitive, nëse mund ta quajmë të tillë, faktin se dy prej tyre të paktën kanë autor, sipas policisë, autor të mundshëm të ngjarjeve. Ndërkohë, një ngjarje ajo ndodhi në Elbasan, vrasja e avokatit Gura vazhdon të mbetet me mister, nuk ka asnjë indicie apo autor të dyshuar për këtë ngjarje. Do të merrem pra me vrasjen e Jurgen Kurtit, vrasjen në Shkodër dhe pikërisht vrasjen e avokatit në Elbasan, për cilën sot avokatët në gjithë Shqipërinë e kanë bojkotuar procesin e ndjekjeve të çështjeve të ndryshme në gjithë territorin në shenjë proteste për mungesën e sigurisë ndaj avokatëve. Por nga ana tjetër do të flasim edhe për atë, nëse kjo situatë jo shumë e qartë politike apo kjo krizë politike është një lloj terreni i përshtatshëm për rritjen e krimit apo jo, duke referuar pikërisht disa vrasjeve ditët e fundit. Më njëherë nisim me prezantimin e të ftuarve, pasi do të kemi shumë materiale për mbrëmjen e sotme, si çdo të mërkur me ne në studio është kolegu Artan Hoxha. Mirëmbrëma, mirë se erdhe Artan. Mirëmbrëma. Gjithashtu kam të ftuar zotin Mitat Havari, ish drejtues policie. Mirëmbrëma zoti Havari, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, faleminderit. Ilir Gjoci, gjithashtu ish drejtues policie. Mirëmbrëma zoti Gjoci, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se gjithë. Si dhe kolegu Elton Qynë nga gazeta shqiptare.com. Mirëmbrëma Elton, mirë se erdhe. Mirëmbrëma. Do ta nisim së pari me ngjarjen e Tiranës. Janë 4 të rinj që sipas policisë kanë organizuar vrasjen e Jurgen Kurtit. 3 janë arrestuar, ndërsa një prej tyre është në kërkim. Pikërisht i riu i fundit është identifikuar nga policia sipas dëshmive të 3 personave të arrestuar. Por ndjekim një kronik dhe më pas rikthehemi menjëherë për të folur së pari për këtë ngjarje që tronditit kryeqytetin pak ditë më parë. Kronika pikërisht e vrasjes së Jurgen Kurtit dhe hetimeve më të fundit në lidhje me këtë vrasje. Klodian Bane dyshohet të jetë personi që ka ekzekutuar me armë 26 vjeçarin Jurgen Kurti më 18 mars në Tiranë. 3 persona të tjerë bashkëpunëtorë në krim u arrestuan dje nga policia e Tiranës, ndërsa killeri është ende në arrati. Report TV mëson ekskluzivisht se emri Klodian Banes është përmendur për herë të parë në dëshminë e një prej personave të arrestuar. Asnjë prej tyre nuk ka pranuar përfshirje në ekzekutimin e Jurgen Kurtit, biznesmen dhe menaxheri i VIP-ave, por janë hetimet e policisë, të cilat deri më tani i akuzojnë ata si persona që kanë ndihmuar ekzekutorin në realizimin e krimit. Ata dyshohet të kenë ndihmuar me makinë, me gjetjen e armës dhe me ndjekjen e Jurgen Kurtit prej 2 javësh për të mësuar lëvizjet e tij. Klodian Bane, tha mburimet për Report TV, dyshohet të jetë personi që e qelloi për vdekje 26 vjeçarin Kurti po shpallatit të tij në rrugën Zefiu Bani në zonën e ish blokut, teksa po shkonte në banesën e tij ku jetonte me nënën. Është 22 vjeçari Olsi Qallia, i lindur në Fier dhe banues në Patos, personi që ka përmendur për herë të parë Klodian Banen dhe që e ka orientuar policinë drejt dyshimeve të forta se ai është personi që ekzekutoi Jurgen Kurtin. Në dëshminë e tij, Qallia i tregon se njihet edhe me dy të arrestuarit e tjerë, me Elis Leventin, lindur në Greqi dhe banues në Tiranë. Qalliu thot se ka një marrëdhënie shumë të mirë shoqërore, pasi kanë qenë bashkë në shkollën e mesme, por janë njohur edhe më parë që të vegjël në Patos. Përmes Elvis Leventit ka njohur dhe Alessio Berberin, 33 vjeçari nga Patosi, me të cilin shpesh konsumonin edhe kafe. Të tre u arrestuan dje nga policia e Tiranës me dyshime të forta se janë bashkëpunëtorë në vrasjen e Jurgen Kurtit. Burime nga grupi hetimor tha se mund të kemi të bëjmë me një vrasje me pagesë, ndërkohë që porositësi ende nuk është zbuluar. Dyshimet janë që të rinjtë janë paguar 30.000 euro për të bashkëpunuar në eliminimin e 26 vjeçarit. Dyshime këto të dala nga bisedat telefonike mes tyre. Olsi Qallia, 22 vjeç, lindur në Fier dhe banues në Patos, në dëshminë e tij ka treguar se si është njohur me Klodian Banen. Thotë se e njeh prej rreth një viti përmes miqve të tij Alessio dhe Elsi. Në dëshmi ai thekson se nuk ka ndonjë marrëdhënie të afër me të, por kjo bie ndesh me faktin që 4 ditë para ekzekutimit të Jurgen Kurtit, Qallia i ka takuar Klodian Banen dhe i ka marrë atij Chelsin për të fjetur në apartamentin e tij. Një fakt që tregon se lidhja e tyre ka qenë shumë e ngushtë, nga se ai shprehet. Klodianin e kam njohur para rreth një viti në një lokal në Fier, nëpërmjet Alessios dhe Elsi Leventit. Nuk kam patur ndonjë marrëdhënie të afërt me të, ndërsa Leventin e kam njohur që në shkollë të mesme dhe më përpara në Patos. Me Elsin kam marrëdhënie shoqërore. Unë Klodin për herë të fundit e kam takuar ditën e njëjtë, javën e kaluar në afërsitë të komunës së Parisit, ku i kam marrë çelësat e apartamentit që ai kishte në zonën e liçenit të that në Tiranë. Pasi doja të qëndroja te kjo shtëpi, pasi nuk kisha ku të flija. Unë atë ditë kam shkuar në apartament rreth orës 22:30 minuta, edhe aty nuk kam gjetur ndonjë person në shtëpi. Para ditës së njëjtë nuk e mbaj mend saktësisht se kur e kam takuar Klodianin.
Po një tjetër detaj i fortë në dëshminë e tij, është edhe pjesa ku flitet për një makinë që Orsi Qallia e ka shitur. Ai ka rrëfyer se atë makinë deri para pak muajsh ka parë që e përdorte Claudian Bane. Ndërkohë burime për Report TV thanë se Elsi Leventi, para se të arrestohej nga policia, ka tentuar të arratiset nga Shqipëria përmes aeroportit të Rinasit. Ndërkohë policia ka ngritur si pista motivin e vrasjes për konfliktet të shpërndarjes së drogës në Tiranë dhe borxhet. Kjo pra ishte ngjarje e parë të cilën do të trajtojmë në emisionin e sotëm, ndërkohë ne kemi le të themi paraqitur dhe një grafik duke referuar asaj çfarë thot dhe policia. Do doja nga regjia të kishim grafikën e kësaj ngjarje. Mendohet paktën nga dyshimet paraprake se kemi të bëjmë një vrasje të porositur, ndërsa kjo është grafika që ne kemi krijuar për këtë ngjarje. Pra porositësi për cilin nuk dihet, ndërsa Claudian Bane është personi i cili është në kërkim dhe që sipas policisë mendohet se është ekzekutori, ndërsa Elsi Leventi, Olsi Qalliaj dhe Alessio Berberi kanë ndihmuar Claudian Banen në ekzekutimin e Jurgen Kurtit. Tani ta nisim me ty fillimisht çfarë, cilat janë të dhënat më të fundit rreth kësaj ngjarje. Dhe a është realisht kjo skema, pra kemi një porositës apo këta të rinj janë edhe autorët e dyshuar edhe le të themi ideatorët e kësaj vrasjes? Shikon, nisëm nga të dhënat që janë deri tani. Nga momenti kur janë ndaluar personat që u shpallën në kërkim dhe që dyshojnë për përfshirjen në këtë ngjarje. Por deri tani janë tre ndaluarit, Olsi Leventi, Elsi Leventi, Olsi Qallia dhe Alessio Berberi. Ta. Pra nga momentin ndalimit të tyre deri sot 48 orë kanë kaluar, nuk kanë kaluar më shumë. Pra do të kemi parasysh që jemi ende në dhëna paraprake. Megjithatë, nga skema që jepet deri tani, sepse tash nuk do të hyj shumë edhe në. Pra, se janë vepër, janë vepër me një porositës apo jo? Të tre personat edhe janë në regjia skemës. Të tre personat e ndaluar deri tani që do dalin për mas sigurie. Të tre akuzohen si njerëz që kanë ndihmuar në realizimin e atentatit të dyshuarin Claudian Bane, i cili nuk është kapur. Është shtetas nga Afieri. Pra, dyshimi është që autorsin ekzekutimin e ka bërë Claudian Bane, njerëzit që kanë ndihmuar atë, pra që janë marrë me vëzhgimin, me lëvizjet e viktimës, me orarin kur ai dilte, ku shkonte, ku hynte, ku dilte, me kë lëvizte, me kë shoqërohej, ku është vendi më i mirë për të goditur, ku ka më pak ekspozim, ku ka më pak kamera sigurie, të gjitha dyshohen tre persona të tjerë. Claudian Bane është njeriu që në këtë moment nuk është kapur ende, dyshohet si ekzekutori. Çfarë din për ka pasur le të them precedent penal? Gjaja që mua më duk çike po. Nxituar momentin e parë ishte veprimi që tha që kemi të bëjmë me vrasje me pagesë. Po. Zakonisht vrasjet me pagesë kanë një historik. Po. Është ndryshe një vrasje me pagesë, i merr dikë, i jep aparat, ta marrë përsipër, dhe është ndryshe kur ke të bësh me një qitës i cili është i sprovuar që ka realizuar disa goditje, disa atentate, ka kryer disa krime, dhe merr përsipër një ngjarje të radhës. Megjithatë, dyshimet deri tani janë që kemi të bëjmë me një person tjetër i cili është porositësi për shkak se prokurori ende nuk po shkon tek të qartësimi i pistës për çfarë motivi është goditur Jurgen Kurti. Pra motivi mbetet i paqartë. Pra, cili është motivi i sakt për të cilën, sepse nga motivi i sakt, domethënë nga porositësi si shkon te motivi, cili është motivi i sakt. Deri në këtë moment ndalimi sepse edhe këtu ka diçka të veçantë. Për shembull, është ndaluar, në fillim është ndaluar Alessio Berberi, duke shkuar për Rinas. Pra, duke shkuar për Rinas, Alessio dhe Elsi kanë dashur të arratisen. Jo, Alessio Berberi me gjithë një vajzë, nuk i di rrethanat pse ka qenë ajo, janë shoqëruar me automjet nga Elsi Leventi nga Tirana në drejtim të aeroportit të Rinas. Po. Dhe i pari është kapur Alessio Berberi, pra në Rinas. Po. Nga ai moment e mbrapa. Po është kapur në tentativë për tikur apo? Sigurisht do ikte nga Shqipëria. Do ikte nga Shqipëria, po. Po. Pra, ai është kapur në pikën e kalimit kufitar. Momenti që është kapur Alessio Berberi, po. Ka filluar veprimet policia dhe ka ndaluar më mbrapa Elsi Leventin, po. Dhe Olsi Qalliaj. Në banesën ku ata rrinin, ë? Është kontrolluar banesa, është kontrolluar automjeti, janë kapur disa automjete sepse njëri nga ata djemt merret me shitje automjetësh që i fusin nga jashtë. Automjeti dyshuar që jetë përdorur në ngjarje
sigurisht del me letra që ishte shitur por sërish përdorej për prej tyre. Po. Dhe kjo ka bërë që të që prokurori të ketë dyshime në lidhje me qëndrimin e tyre. Gjëja që unë do të ndaj në këtë histori është që cilët janë pozicionet. Për shembull, Elsi Leventi ka një moshë 21 ose 22. 21, shumë i ri. Edhe Olsi ka mbështypur është 22 vjeç. Pra, ai ka ardhur nga Patosi. Po. Ka ardhur në Tiranë disa ditë përpara dhe ka ndenjë në banesën që kishin këta ndihmë, sepse duhet parë pozicionet e tyre, cila është pjesëmarrja e tyre. Gjëja tjetër që më bëri përshtypje është policia ka bërë kontrollin e banesës ku rrinin këta. Po. Nuk është kapur arma e krimit, ajo tokarevi që është atje, TT-ja nuk është arma e krimit. Gjë që do të thotë që prokurori sigurisht ka dhe provat, ne si dim, nuk e dim në çfarë fazë ka shkuar ai. Nuk e kemi deri tani, nuk është gjetur arma e krimit. Nuk është kapur. Ajo që ka treguar pamja policia jo, është një armë që nuk e dim. Është kapur në banesë. Në banesë, po jo që është përfshirë në këtë. Po nuk është arma me cilën është bërë qitja në ngjarje. Tjetra është nuk ishte kontrolluar banesa e këtij djalë, u interesova. Po. Edhe dje mazdite. Banesa e kujt? E Olsi Leventi. Olsi nuk jeton në Tiranë. Elsi Leventi. Elsi, po. Nuk jeton në Tiranë, jeton në Patos. Po. Nuk ishte kontrolluar banesa e tij. Po. Pra ka një gjë, unë nuk e di, tu kam specialistë që kanë një karrierë të mbyllur, po minimalisht gjë parë bëhet kur identifikohet që është Artani, më njëherë kontrollon gjitha asetet e Artanit. Banesat ku mendohet që rri Artani apo që përdor Artani, në mënyrë që të gjesh prova materiale që të siguron. Sigurisht që këta tre janë vendosur në një ambient në drejtorinë e policisë të Tiranës, mos hym, kjo është një procedurë që bëhet gjithmonë. Ja, që në momentin që janë ndaluar, janë lënë të tre bashkë, aty ka një teknikë që përdoret gjithmonë. Në qoftë se ata vërtet janë aty dhe janë të pa okay, po, që të pa rrahur me vaj me uthull, ata flasin normalisht. Po, tani vetëm është. Ajo regjistron normalisht. Ata flasin normalisht, por se kjo ndalon, kjo e dallon sa ekspertë. Megjithatë, ne sot jemi para faktit kryer. Cili është fakti kryer? Kemi persona të dyshuar, këta katër emra. Po. Njëri që dyshohet si ekzekutori, nga deklarimet që fillimisht në media u pa çike dhe unë aty e pata me dyshim. Besoj ky erdhi për shkak të presionit që kishte policia mbi vete, meqenëse ishte një ngjarje që ndodhi mes Tiranës. Policia vunën presion. Dhe me njëherë duke sikur e shfryu këtë presionin duke thënë që u kapën këta dhe këta e pranuan. Po. Në fakt në deklarime që ata kanë dhënë ata s'kan pranuar asgjë. Asnjëri prej tyre. Të tre po pra. Se do pyesë më pas tonin po. Nuk e kanë pranuar. Deri tani nuk kemi. Ky nuk do ta thot me detaje s'po hyj atje. Po. Por ata të tre nuk e kanë pranuar, pavarësisht çfarë thonë media. Kan parë dje në disa media që thuaj ata tre kanë pranuar. Që jemi korrekt ne të dyshuarit. Ne mbetemi të dyshuarit. Por mirë, kanë pas mundësinë që ta shoh proces verbalin e deklarimeve të tyre. Dhe ata nuk kanë pranuar gjë. Pra, por gjithë pyetjet e oficerit përgjithësore ka qenë për t'i lidhur këta tre me Klodian Banën. Pra, cila është lidhja juaj me këtë? Si e keni njohur? Si e keni shoqëruar? Kur e keni takuar për herë të fundit? Ku ka qenë ai për herë të fundit? Pra, të gjitha pyetjet e oficerit përgjithësore synonin për të lidhur tre personat e shoqëruar me personin i cili shpallën kërkim. Besoj nesër kur të dalin për masë sigurie, sigurisht prokurorin gjykatë është i detyruar të çojë një motivacion pse kërkon masën ekstreme të sigurisë dhe do ketë diçka më shumë, por deri në këto momente jemi në këtë fazë. Unë uroj dhe herë që të edhe do të jetë mesazh shumë i mirë dhe për qytetarët që autorët e kësaj ngjarje të jenë brenda këtij grupi të personave që janë arrestuar, sepse në fund fundit ky është mesazhi që u çohet njëkohësisht qytetarëve që ata nuk janë pa mbrojtje dhe njëkohësisht autorëve të krimit që ata nuk e kanë aq të lehtë sa duket, që mund të lajnë sapët dhe të zhduken pa lëngjuar. Okej. Okay. Faleminderit për ekspozitën tani. Shpresojmë që mos merremi edhe me lajmin që sapo po ndjekim për një sasi droge, heroin dhe kokainë të zbuluar në Durrës, por gjithsesi nëse do të ketë informacione do të kërkoj nga regjia të më informonin. Zoti Havari, gjithë kjo ekspoze besoj ju lasë kuptohet si po hetohet kjo ngjarje. Ka një nxitim për ta hetuar ngjarjen apo policia kësaj radhe ka goditur në shenjë? Si e gjykoni? Po. Unë do thosha që duket qartë që këtu është një grup i strukturuar kriminal. Po. Që ka një me hipotezë që fillon nga porositësi te ekzekutori dhe te bashkëpunëtor. Po. Ata të tre që janë arrestuar, ta janë sigurisht janë pjesë e grupit. Policia ka bërë një punë të shkëlqyer, polici prokurori, një punë të mirëfillt policore. Po. Që kam rritur tek dua dhe unë nuk besoj se ata janë nxituar. Po. Me ç'di ata pasi kanë verifikuar përmjet kamerave, nga media sigurisht, ëh. Jo të gjitha ato i thot media janë të vërteta. Po.
thonë që atje ka dhe përgjim atje në polici, unë them s'ka, ata flasin vetë shpunë e tyre, ka vëndë tjera ku ata mundi përgjojnë, mos a bëjnë, apo jo. Edhe unë them që s'ka. Ja. Edhe... Qfar s'ka? S'ka përgjime në polici? Dhe kështu... Më të shprejnë lirisht, da, e qarë, e qarë. Kështu që policia është në rrugë të mbarë, për deri sa mungon koka, në qofë se a i do ishte me duart pasta dhe paraqitet me njerën në polici, qofë se ata kërkojnë, për deri sa zvjen, ju e dini, në moment që fshiesh, je i dyshuar automatikisht, pa diskutim. Të kam ndjekur, zoti Avari, në një reagim shumë tashmë që keni bërë kur ndodhi kjo ngjarje. Për faktin që Jurgen Kurti ishte një njeri i cili u tolerua nga për arsye të ndryshme që të mos vuante atë që kishte bërë dhe ja ku është rezultati. Pse e patë të reagim? Si qytetar, si prind apo çfarë? Apo si ish drejtues policie? Si qytetar, si prind dhe si ish drejtues policie. Po. E para njëherë jam tronditur kur ai u akuzua për vrasjen e babait. E quaj shumë të rënd. Dhe tjetra, faj rëndi i strukturave të ligjëpatuese, policia dhe prokuroria që kanë punuar së bashku në hetim të çështjes që autorsinë e vrasjes e mori përsipër daju i tij, sikur këtu të kishte Pazaro Skobeci, si ato shaqit i vodha unë. Edhe ndërkohë, ky ideali ndjes pas, gjithë ideal. Po. Ata e lanë të lirë, ai daja më duke ka dalë nga burgu se dikush më informoi në Facebook, më shkruajti, është në Itali sot. Po. Ja hodhi kurizit. Pastaj ky bashkë me një grup tjetër me 2-3 çfarë që vranë ata arapin atë burrin e pafajshëm atje në Durrës dhe prapë shumë. Vjerin dhe vllajën e vjer. Po, okay, një grup i tyre po e vranë e masakruan në mënyrë barbare dhe përsëri u akuzua po për vrasjen e arapit dhe prapë si hyri gjë në këmbë. Në qoftë se Jurgeni do ishte arrestuar në vrasjen e babait, ai sot do ishte në burg, do ishte dhënë 20 vjet, do ishte gjallë. Do bënë një 10 vjetë e do paguani para me avokatër me ato që bëjnë sot, me pendesa ku e diun, do kishte dalë, mase do dilit me 5 para më në kokë. Por përgjegjësia direkte, se ka shkak pasoj. Këto në fakt e thot gjithmonë tani që shkak pasoj. Në moment është më mirë ta çosh në burg e qoftë edhe një vrasje se sa ta tash. Po patjetër, është eksperiencë, kemi eksperiencë nga pandemia, më ka ndodhur në Elbasan me një sportist një orë, e kishte vllain e vet pak me probleme mendore, vrau një tjetër dhe u fut në spital psikiatrik. Dhe vinë te unë nga që më njifte dhe thoi, po duhet të vlajemi, thash, atje është i gjallë. Dhe po do lirë, le që unë smenet me këtë histori, mos më afro fare. Dhe vërtet, unë i ka nga Elbasani, u transferova në Tiranë, shef kabineti, a i e nëzori vlajnë dhe ja vranë pas disa ditësh. Kënë gjare vërtet kjo? Po shërë realis, ta që u spej përmënd emri në personit, pra që etike. Zoti, gjotësi, si e shikoni këtë ngjarje, apo e tohet në drejtimin e duhur, si pas jush? Tani kam përshtypjen që është heret për të gjykuar nëse është në drejtimin e duhur apo jo, por unë do të anis nga fakti se si ndodhi kjo ngjarje dhe ku ndodhi kjo ngjarje. Do. Kjo ngjarje ndodhi në mes të Tiranës dhe një orë që është shumë e populluar zona, dhe aq më tepër një zonë që kam përshtypjen është ndër zonat më të mbikëqyra në Shqipëri për sa i përket kamerave të bizneseve dhe nuk e di, ka pasur tani kamera në zonë? Po. Në atë rrugë? Po. Tek ajo zonë ku është ai se nuk është drejt ndriçimi i dur, ja është një kafë, por nuk është e qartë. Po sa del nga aty është gjithandaj mbuluar dhe gjithandaj është mbuluar. Po. Unë uroj që policia mos të jetë nxituar se për hir të vërtetës ndodhin dhe disa ngjarje tjera që është shoqëruar këtë ngjarje për që s'kan lidhe me njëra tjetër. Dhe kjo është problemi këtu tek ne, sepse ngarkohet opinioni, ngarkohet policia dhe ndjehet nën presion. Dhe uroj që po shikoni nxitimin që nuk këta po, grup nuk është ai që duhet të jetë sipas jush. E shikojnë nxitimin sepse Artani sapo e tha që është njohur me deklarimet e zotrive të arrestuar dhe asnjëri nga ata nuk e ka pranuar ngjarjen. Tani ne nuk e dim se çfarë provash do ketë tjetër. Po arma nuk është. Prokuror, arma ke prova kryesore nuk kemi vajtur. I dyshuari kryesor që pretendohet që është porositësi nuk është kapur. Pra akoma jemi në fazat fillestare të hetimit dhe tani do të shikojmë kur paraqiten provat në masë sigurie se çfarë provash ka prokuroria për ta vërtetuar që këta janë autorët e dyshuar të kësaj ngjarje. Për mua është herët të shikojmë. Unë do uroja me gjithë zemër që të zbulohet ngjarja, sepse është ngjarje shumë e rëndë. Dhe nëse zbulohet, kuptohet edhe e shfryn pak edhe tensionin që
që është krijuar dhe në komunitet, pasi ngjarjet të tilla krijojnë impakt shumë negativ për sa i përket sigurisë. Jo, se është një familje në ankth në Durrës, ë? Ata janë në ankth sepse ka një dyshim që apo jo Artan që vrasja mund të jetë ator zot, dhe biles u shpall në kërkim policor djali. Djali tyre. Kur ndodhin ngjarje të tilla, kush më shumë e kush më pak, po të gjithë në ankth janë sepse janë ngjarje të rënda që trondisin opinionin publik. Dhe këto ngjarje duhet që të zbulohen dhe të kapen autorët, sepse kapja e tyre jep mesazhe qoftë për publikun, qoftë për persona të tjerë që kanë tendencën për të kryer vepra penale, sepse ne shikojmë që këta janë nga rrethet, me sa shikojmë këy ka ardhur nga Fieri. Po. Dhe interesant është çfarë lidhin, kanë ardhur në Tiranë, në zonë më të populluar, e kanë ndjekur viktimën etj. Do të thotë që këta nuk e kanë ndier presionin e shtetit, presionin e policisë se do kapemi. Dhe e kanë kryer krimin në zonë më të populluar dhe në orën më të populluar të Elton, mbledhemi tek ndonjë detaj që ke ndonjë dëshmi që kanë bërë pikërisht të rinj. Me ato që tha zotëria. Ato janë fleta zyrtare ato të prokurorisë? Ato dyja janë dy deklarime që ka dhënë Orsi Qalaj dhe Alessio Berberi në policinë. Janë deklarime. Çfarë kanë deklaruar? Kanë dhënë versionin e tyre lidhur me ngjarjen. Dhe Di veta do të referoj. Nisë nga deklarata që ka bërë prokuroria e përgjithshme sot. Po, çfarë ka thënë? Mos nxjerrni dokumentin. Jo, e cila u tha prokurorit kemi të rënda që gazetarët nuk duhet të jenë pjesë e grupit hetimor. Në fakt, nuk është se ajo s'ka të drejtë, por problemi nuk është se çështjet e saj ja kanë prishur gazetarët. Okej. Pastaj çështjet ja kanë prishur prokurorët. Sigurisht. Që për interesa politike. Sigurisht. Ja na e ka dhënë letrat me. Sigurisht. Okej. Sepse asnjë gazetar nuk ka hyrë natën fshehurazi, Lau Xhaku i ka hyrë se janë prokurorët fajtor. Te zyra prokurorit dhe e ka marr fashikun. Okej, le ta lëm këtë se shqyrtur që e kemi atë dosje dhe nxjerrim ndonjë detaj. Ajo është një pjesë tjetër e debatit, po të rrim aktualitetin. Jo, nuk e ndini Don Eltonin. Po, Elton, çfarë kanë thënë të rinjt? Po. Alessio Berber dhe Orsi Qallia, që të dy që janë pyetur në fazën paraprake të hetimit, nuk kanë pranuar kurse si lidhjen me këtë vrasje. Të dy pretendojnë që kanë shitur një makinë. Olsi dhe Alessio janë pyetur? Po, Olsi dhe Alessio. Elsi në vendi është pyetur, po ka treguar që nuk ka qenë ndonjëherë me këta persona, por ka qenë vetëm në fazën kur është shoqëruar me Alessio Berberin për në Rinas. Pasi ka qenë, nuk ka qenë as shofer, por ka qenë pasagjer nëse dilën prapa. Pra, si thush, ka qenë për thjellësi i Alessio Berberit për të shkuar deri në Rinas dhe për të larguar këy i fundit jashtë Shqipërisë. Tani çfarë i lidh këta të tre me Klodian Banën? Sigurisht që të katërt janë nga zona e Fierit dhe Patosit. Pra lidhen, kanë njohje, sepse Patosi një qytetë që të gjithë kalojnë në bulevard dhe njohin njëri tjetrin. Thuaj se janë që të gjithë në të njëjtën moshë, përveç se Klodian Banës që është moshë më madhore, është ditëlindja 81-shit, mos gaboj. Dhe Alessio Berberi ka një, që nga viti 2014, ka një qendër, si të thosh, një pikë që shetë makina. Makina, po. Në ku e ka? Në Tiranë? Në Fier. Ka një qendër që shetë makina dhe faktikisht ka shitur një Audi A6 tek Klodian Bane. Bane. Para sa kosh? Kontratën nuk e ka bërë Alessio Berberi, por e ka bërë Olsi Qalliaj. Olsi Qalliaj pranon në dëshmin e ti që po e kanë bërë kontratën, dhe kam parë që këtë makinë që ne kemi shitur para një viti e përdor në Tiranë Klodian Bane. Por, që e tha dhe pak tani, pak më parë, që me gjithë se këta e kanë shitur makinën, vetë Olsi Qalliaj thotë që unë këtë makinë e kam përdorur dhe unë disa herë. Pra krijohet një dyshim i arsyeshëm dhe krijohet një bindje që këta, përveç se marrëdhënies tregtare që kanë pasur dhe lidhje shoqërore, sepse e ka shitur makinën, ja ka marrë prapë sërish për përdorim dhe përdorimi i saj makine, Orsi Qalliaj tregon që e ka përdorur 2 apo 3 javë para se të kryeshe krimi. Pra, madje thotë që Klodian Banën e kam takuar ditën e hënte, që korespondon gati një javë pasi të jetë vrarë Jurgen Kurti. Pra, të gjitha këto deklarime, por edhe provat që janë administruar në dosje, kanë krijuar bindjen që këta persona kanë ngisht në këtë vrasje. Kujtojmë këtu që fillimi është sekuestruar pamjet filmike si para vrasjes dhe
është konstatuar Alessio Berberi, Olsi Qallia dhe Klodian Bana që kanë qenë në zonën, në perimetrin kur jeton. Pra edhe njëherë, ky është lajm që është i rëndësishëm. Ky është lajm që Olsi konfirmohet nga prokurori. Olsi Qallia, Alessio Berberi dhe Elsi Levendi kanë qenë para. Të tre kanë qenë në momentin apo para rastit, në atë zonë. Jo, para se të vriteshin, më lër ta shpjegoj. Para se të vritesh të dyshohet që të kenë vrarë Jurgen Kurtin, kanë qenë para, pra. Kanë bërë rikondicionin e zonës. Kanë bërë rikondicionin e zonës, kanë ndjekur veprimet e viktimës, kanë shkuar tek zona ku bënte palestër viktima, kanë shkuar tek banesa, dhe më e çuditshme se kanë shkuar me të njëjtin automjet, me Audin A6. Po. Të cilin ta ja kanë shitur Klodian Banes. Okej, pra në fjer. Kjo është lidhja mes tre të rinjve makinës dhe Klodian Banes. Se si lidhet Elci Levendi në vend ngjarje, apo jo, këtë unë nuk jam në gjendje ta them, por Elci Levendi del vetëm në pozicionin e pasagjerit në Rinas, kur e ka çuar Alessio Berberi. Nuk më sqarove, Klodian Bane, Olsi Qallia dhe Alessio Berberi janë parë në vend ngjarje. Jo, Elci, ta të tre, Klodiani, Olsi dhe Alessio. Ta të tre janë parë tek bashkë me Audin A6, janë parë tek zona ku është vrarë Jurgen Kurti. Po. Pasi është analizuar gjithë pamje filmike, ka rezultuar që Audi ka qëndruar diku në një rrugisë tek zona e stadiumit Dinamo. Po. Dhe një nga personat që këta dyshojnë, prokurorët dyshojnë, fraksos për këta, dyshojnë që Klodian Bane ka zbritur dhe ka ndryshuar targën pas vrasjes. Dhe që këtu është krijuar një bindje që diçka ka të dyshim dhe është marrë informacion operativ, është janë identifikuar këta persona, janë identifikuar dhe numrat që këta persona përdorin dhe janë vënë në përgjim. Pa. Që në këtë moment, prokuroria dhe policia ka kuptuar që Alessio Berberi dhe Olsi Qallia flasën me njëri tjetërin për një shifër, diku të 30.000 euro. Pa. Dhe flasën për mënyrën se si do ta ndajnë këtë, për shkak të punës që kanë bërë. Pa. Duke marrë të bisedë, duke marrë pamje filmike dhe veprime si para dhe pas vrasjes, pra para kur them prania e tyre në zonë, lëvizje e tyre me të njëjtën automjet, dhe pas prania e tyre sërish në zonë, sepse është bërë dhe lokalizimi me qelizat antenave telefonike, që nuk është hetimi vetëm pamje filmike, përgjime dhe pra konstatohet, si para dhe pas ta kanë qenë në zonë. Ta. Ndryshimi targave, është krijuar bindja që ta persona janë ekzekutorët e Jurgen Kurtit. Okay. Motivacioni ende nuk dihet pasi janë përqendruar në dy motive. Motivi i parë është shpërndarja e lëndëve narkotike në Tiranë, pasi ka pasur informacion që të tre personat merren me lëndë narkotike në Tiranë. Këta të tre? Të tre, Klodian Bane, Olsi Qallia dhe Alessio Berberi. Po, dhe Jurgeni? Dhe Jurgen Kurti, sigurisht. Po. Dhe motivi i dytë është për motivacion për borxhe financiare. Duhet të them dhe të sqaroj të motivacion, pasi duke qenë se Alessio Berberi është një tregtar makinash luksoze në Fierë, dhe duke qenë se dhe Jurgen Kurti është një përdorus i automjeteve luksoze, kam përshtypje se mund të ketë pasur një marrëdhënie tregtare mes tyre dy personave, që mund të kenë shkëmbyer makina, mund të kenë bler makina dhe mund mos jenë likuiduar financiarisht. Dhe për arsye të mos likuidimit financiarisht, mund kemi mundsen motivet. Okej. Okay. Sjell dhe deri në të situatë ku jemi, ku është bërë vrasja e Jurgen Kurtit. Falenderoj Elton, kjo ka qenë ngjarje vetëm nuk e di tani një koment shumë shkurt sepse do kalojmë tek Elbasani. Vëm re nëse i ecim me këtë skem, dy të rinj shumë në moshë fare të re dhe duke folur për ata vrasësit me apo porosit, vrasësit me pagesë, është fenomen ky që përdoren të rinjt në këtë lloj ngjarjesh? Po shkurt ose do kalojmë tek Elbasani. Që në fillim kur nisat ne ende nuk e dim saktësisht cili është pozicioni i tyre në ngjarje. Po. Sepse mund të kesh një rast që për shkak të autoritetit ose moshës që ka i tjetri, gjithmonë moshat e reja kanë një lloj idhulli, këtyre personave janë çik të kapur me makina të bukura, me kanë 5 lekë në xhep, shkojnë nga mbrapa. Kështu që nuk mund ta them dot sot që lidhjen konkrete në këtë histori. Por zakonisht ata që janë vrasës profesionist nuk hapen shumë. Sa më shumë njerëz ta dinë se me çfarë merresh ti, aq më pak shanse ke ti që të realizosh detyrën që ke. No? Ti mund t'i përdorësh këto moshat e reja për shumë gjëra, pra për shkak të mungesës së eksperiencës tyre, për shkak të sepse ata nuk e mendojnë gjatë atë veprimin që bëjnë, sepse ata nuk janë të përgjithshëm për atë që janë duke bërë, sepse ai nuk i llogarit viktimat si kush janë viktimat, por i llogarit si statistikë, si numra.
Por, ata që janë ekspertë në gjitha rastet që ne kemi patur të bëjmë me vrasës profesionist, gjëja numër 1 i vrasës profesionist është ai është diskret në atë që bën. Pra, një vrasës vrasës me pagesë profesionist zakonisht është shumë i vështirë. Do më veprimet që ata bëjnë, për shumë, u kap vërtet ai vrasi me pagesë që ka ardhur nga Greqia, këtu ishte punonjës forcave speciale. Po ai u kap për shkak të gabimit që bën ata që e kishin thirrur në Shqipëri. Sepse veprimet e atij ishin aq sakta sa viktima një ditë para kishte dyshuar që po kalon para palestrës, një person i panjohur, dhe Devi Kasmi ka dalë me pistolet, ja ka dhënë pistoletën kokë Greku. Dhe Greku s'ka brasi me ka folur në anglisht. S'ka bërë asnjë veprim, s'ka patur armë vete, ëh? Dhe duke i folur anglisht, duke qenë i ftohtë, nuk krijoi dyshime te viktima. Vetëm fakti që qetësia e tij, vetëm po të kishte një armë brez, po? Ëh? I imagjinoni se çfarë do të kishte ndodhur aty. Kështu që ke ja rastin tjetër të Julian Sinanaj, po. Ke rastin e komandos në blok, nuk kanë ta lloj nivelet të tilla ata që ne vërtet i quajmë profesionistë. Se ekzekutor ka shumë dhe ekzekutorët në kategorinë e vet ndahen, siç ndajemi ne secili në profesionin që kryej. Po dhe ekzekutorët në vetvete kanë mes tyre hierarki. Pra, ai që është ekzekutor profesionist, është gjë numër 1 është diskret. Është e din sa më pak njerëz atë që ai bën dhe përpiqet gjithsesi të lësh sa më pak gjurmë, bëj sa më pak gabime. Sa më shumë njerëz të implikohen në një ngjarje, aq më i madh është risku që ti mund të zbulohesh. Okej, okay, sot do të krahasojmë këtë ngjarje me atë të Elbasanit. Një koment shkurtër për të rinjt që përdoren nga krimi. Po. Dhe gjithnjë sado vrasjet janë sofistikuara lënë një cep që ka policia. Po. Edhe në rastin konkret un shoh një punë të mirëfillt policore. Nuk kam nga ato rezerva të bëj diferenca. Se kam qenë punonjës policie. Po. Dhe fakti që ata kanë punuar, ata kanë menduar që aty s'ka patur kamerë vëzhgimje ku është vrarë ky Jurgeni, me çfarë kanë dëgjuar. Në fakt s'ka patur. Ne të gjithë këtu flasim çka ka bërë policia. Po. Domethën realitetin, depunën reale, dhe të gjitha imtësirat i linë ata. Strukturat ligjëratuese që merren me këtë çështje. Ne flasim mbi punën e tyre. Me aq sa kemë informacione, gazetarë investigative të tjera. Pra, unë ku e shof meritën e policisë. Sigurisht që ai që ka patur sapo me këtë djalin, nuk e bën dot vetëm, atë ka ngarkuar njerëz të tjerë dhe me atë mendimin idiot që kanë në kokë që s'ka për zbulurica atje, ka studiuar mirë situatën. Këta janë kapur në perimetër, i kanë gjetur, i kanë parë pas, kanë ndjekur kamerat. Mua sa më tha që parë një zotëri që ka dhe një biznes, kishin shkuar dhe atje, kishin kontroluar, s'ka në gjithë kamerat e krye qytetit, i ka marrë policia me radhë, dhe ka shkuar në objektiv, deri të ndrimi targave. Pra, unë këtu shof, dhe ka dalë koka, për deri sa i fshiet, nuk diskutohet, dhe është automatikisht i dyshuar, në moment që largohesh, ata ku ta gjejnë, në gjithë botën e qytetruar, në moment që largohesh, nga domethënë që fshihesh drejtësisht, je i dyshuar automatikisht me merr fund. Pra, këta që shfryzojnë këto mosha. Pa? Është mosha më si do thosha, më me niveli më të ulët kulturor, shkollor, janë të paditur. Po. Të lëshuar rrugëve. Është profili këtyre. Pa diskutim të lëshuar rrugëve. Çfarë më them tjetrun? Janë thjesht të lëshuar rrugëve. Nuk e di, kemi të dhëna ishin në shkollë apo jo dy të rinj? Mund të ndërhyj vetëm pak për këtë pjesën e të rinjve, pasi një nga pretendat që më ka bërë habi gjatë gjithë kësaj pune, prej gati 13 vite që punoj si gazetar prokurorie dhe gjykate, ka qenë në pretendat që ka dhënë prokurori Gjergji Tako, lidhur me vrasjen e Marvi Mihalit. Po. Ku dhe aty një pasi u renditën gjitha provat, gjitha dhe atje disa të rinj, madje më të rinj se këta. Më të rinj dhe si ngjarje më e zbuluara, nuk është se kishte ndonjë motiv si këto, se këto janë ngjarje aty ndodhi atje u zbulua dhe pasi renditi gjitha provat dhe gjithë deklarimet që dëshmitarët e pandehurit por edhe familjarët e viktimës dhanë në gjyq, një nga pikat që i kërkoi gjykatës prokurorit Gjergji Tako pse duheshin të dënoheshin katër të pandehurit ishte që ky vendim të bëhej shembull për gjithë rinia shqiptare, tha, sepse rinia shqiptare ka humbur çdo lloj integriteti dhe çdo lloj morali dhe
bot kuptimit të parit të jetës. Kjo ishte një nga argumentet që mua më bëri vështypje si kështu. Zoti, gjithsesi si shikoni këtë tek fokuzohemi pak tek profili i vrasësit, dje dhe sot ka ndryshuar, pra është sofistikuar vrasësi me pagesë dhe a kemi të bëjmë këtu me vrasës profesionist? Tani vrasës me pagesë, e tha dhe Artani përpara që edhe këta kanë klasifikimin e tyre brenda profesionit të tyre, domethënë që të aktivitetit të tyre kriminal që kryen. Po. Por para se të vi këtu, unë do të e tha zotëria përpara që këta të rinj tha dyshohet që janë merren me trafik lëndëve narkotike. Po. Kanë aktivitet të tyre dhe unë shikoj një maksi të kolegëve, të ish kolegëve të mi, më saktë të punës parandaluse. Pse? Po, të tillë individ dhe grupe duhet mbajnë nën kontroll nga policia e shtetit, ka metoda speciale të hetimit, mbajnë nën vëzhgim. Dhe po të ishte kryer një punë mirë parandaluse, ndoshta do të ishte shpëtuar jeta e viktimës. Jo, vetëm se e kam dëgjuar shpesh të argument, zoti Gjozi, po ka policia realisht kapacitete për t'i mbajtur nën kontroll kaq shumë se mund të ketë, le themi mund jenë 20,000 vetë në gjithë territorin që mund jenë element kësa natyre, për shumë, nuk është pak. Tani, këta vinin nga Fieri dhe drejtoria policisë qarkut Fier është ndër drejtorit matë mëdhaja në bastë Tiranës, dhe është ndarë me drejtori, me komisariate, policia shtetit i ka gjitha kapacitetet për të bërë një punë tilë, sepse qëllimi dhe misioni i saj kryesor është parandalimi në gjarë kriminalë. Pra që ta parandalosh dhe në basit ndodhje ta zbulosh dhe të kapësh autorët. Pra qëllimi kryesor është që të shpëtojmë jetë njerëzish. Ta. Dakor, të shumë e rëndësishme kapja dhe burgosja e kriminelleve të tillë, nëse janë të tillë, pra prezumohen pa fashë. Qëllimi është që të mbrohet jeta e njeriu. Qëllimi kryesor është mbrojtja e jetës njeriu. Edhe zotria viktima për shkak të background vinte nga bota e krimit, por edhe këta me sapo dëgjojmë këtu në panel vin nga bota e krimit nga që merren me aktivitet kriminal, mund mos parandalojmë dot nëse s'marrim informacionin në kohë për një konflikt të qastit, për një krim familje etj. Atje nuk mund të fajsohet policia sepse ngjarje ndodhin, por ngjarje të tilla kanë përshtypjen që policia duhet të fokusohet më shumë tek parandalimi i krimit, pa parandalim dhe shpëtojmë jetë njerëzish. Mirë, kjo ka qenë ngjarje e parë për cilën ne kishim vendosur të merrshim, duket që ende do të ketë mister në raport me motivin, do të doja të kaloja me ndihmën e regjisë edhe tek çështja e dytë dhe për të bërë një krahasim mes vrasjes në Tiranë dhe asaj në Elbasan, ku në Elbasan misteri është më i plot dhe ende nuk ka asnjë autor të dyshuar dhe asnjë motiv të kësaj ngjarje, një ngjarje vërtet e rëndë, pasi është vrarë një avokat dhe sot pikërisht avokatët në gjithë Shqipërinë kanë vendosur të pezullojnë punën e tyre në shenjë proteste. Nëse kemi pamjet e Elbasanit, lutem regjisë për të vetëm pamjet nga vrasja në Elbasan, të cilën Report TV ka transmetuar ditën e premte, ndërsa lidhem edhe një herë me kolegun Artan. Artan, për këtë ngjarje, çfarë ndodh me Elbasanin, sepse ne jemi mbledhur edhe për ngjarjet e dhjetorit, mos gaboj, 3 ditë para 3 ditë para vitit të ri dhe ende flasin për Elbasanin dhe asgjë s'ndodh në atë qytet. Në rastin konkret, çfarë piste kemi? Në fakt, Denis, ato po lexoja, sa po më ka ardhur një mesazh nga familjarët e viktimave të 29 dhjetorit, pra që u vran para vitit të ri, nga familjarët e Arben dhe Indrit Dylqerit. Po. Këto kanë lënë fëmi jetim, kanë lënë grapa burra, kanë lënë nëna pa fëmi, dhe do thonë kanë galuar 3 muaj dhe ende nuk kemi asë një loj përparimi në lidhje me jetimin asa njare. Po. Pra, dalimin se me që përflisim për vrasit personis, është mi disë dë njareve. Po, cilë është dalimin mes vrasis në Tiranë dhe këti? Ke njare në bërnë mes qytetit, po. Që vërtet i ke shpëtuar kamerave në momenti ku ke bërë ekzekutimin, po të kanë kap kamera gjithande. Po. Pra, Tirana është një teritori mbuluar me kamera. Diku t'i ngelesh. Thjesht është vetëm aftësia dhe përqendrimi i atij që kryen hetimin për të të kapur. Po. Ngjarja e Elbasanit është bërë në një zonë krejtësisht me errësirë, pa mbuluar me kamera. Është një aks. Po me dy dëshimtar që kanë qenë dhënë. Na vërsi po flasim për ngjarjen e 29 dhjetorit. Po, po.
Pra, në afërsi të Bradasheshit, që ke shumë drejtime nga ti mund t'ikësh, në drejtim të Juglindjes, në drejtim të Jugut, në drejtim kryeqytetit. Pra ti ke disa drejtime dhe bëhet shumë i vështirë për të zbuluar. Kanë kaluar 3 muaj, kanë 3 viktime aty, është një shtetas i huaj, që kanë mbeti vrarë në autostradë. Po, në Bradashesh, te rreth rrotullimit, pa vajt në rreth rrotullimit Bradasheshit, ku mbetën të vrarë i ndrit, në atë kohë kishim ndrit Ali Beaj, po që kanë i ndrit Dulgjeri dhe Arben Dulgjeri, dhe kanë kaluar 3 muaj nuk ka asnjë lloj përgjigje në lidhje me atë gjë. Shumë i vështirë, edhe motivi, edhe ekzekutimi. Dhe mos harroni vrasës së cilët i kanë pritur viktima të mbaronin drekën me familjet e tyre dhe i kanë vrarë ata para syve të fëmijëve dhe të bashkëshorteve të tyre. Makina tjetër mbrapa që vinte mbas makinës viktimave, ku u thonin 3 viktimat, është makina e familjarëve. Pra familjarët e kanë parë ekzekutimin me sy të lirë aty. Dhe nuk ka patur reagimat, nuk ka patur përgjigje. Pra do të thotë që ajo ngjarje është edhe më vështirë, prandaj është më vështirë për të zbardhur. Vim te ngjarja që kemi e avokatit, pra, një personazh shumë i njohur. Elbasani ka një seri ngjarjesh të vimësi, që nga masakra e 3 shkurtit vitit 2016, ku mbetën 3 të vrarë dhe u plagosën 8 tjerë, në sulmin që u bën ndaj pjesëtarëve të fisit edhe të rritës shoqërore të familjes Çapja, kemi një seri ngjarjesh mbrapa që nuk kanë autor. Ka dhe përpara, po nisëm me këto mbrapa. Dhe ngjarjet kanë pasuar njëra tjetrën, Po. Vazhdimisht kur ndodhin ngjarjet, syri i medias, i politikës dhe veshi publikut dëgjojnë një sulm përqendruar ndaj policisë. Kur ketë bësh me situata kriminale kaq të ngarkuara, një polici e vetme, se mos polici lokale, e kanë shumë të vështirë. Pra duhet të ketë më shumë bashkëpunim edhe të agjencive të tjera. Është prokurori që drejton hetimin, ëh, që jep detyrat se çfarë duhet bëj policia, përveç inteligjencës që ka vetë policia. Ke një shërbim informativ ku ka ngjarje të këtij niveli që ka një perceptim dhe një problem shumë të madh në opinionin publik. Pra të gjitha këto struktura nuk kanë dhënë, duket se aty nuk ka një bashkëpunim të mirë që t'japi rezultate. Fakti që ti ndesh vazhdimisht të njëjtat emra, a thua se ke të bësh me çfarë themun me struktura kaq shumë të pakapshme dhe të paorganizuar. Duket pak e çuditshme që ne vazhdimisht detyrohemi të themi filani, fisteku. Dhe nuk ndodh asgjë. Dhe prap mlidhemi, prap vazhdojmë historinë. Ky është problemi i madh dhe ky është problemi se si duhet zgjidhur në situatën në Elbasan dhe sa emergjente është. Që të vitë tek gjarë... Është bërë një krahasim, është bërë Elbasani si trekënd i Bermudeve, po shkove aty nuk zhdukesh komplet. Bermudeve është e qartë, por këtu në raport me hetimet, afër Tiranës, ose çka, ata kanë tjetër hall. Po. Në Elbasan, mënyra si ka ndodhur ngjarja. Po. Një ekzekutor që zbret nga Benzi. Qetësisht, me një kapele, po. Edhe një nga ato form kapuçi janë. Po. I veshur sport. I shkon nga mbrapa viktimës, i cili ishte ulur në kafe në mes qytetit me dy miqtë e tij. Me dy miqtë, ja. Kjo është pamje. Me dy miqtë e tij, e qëllon në tëmth. Me një armë që nuk ka precizion në distancë, është armë shumë e mirë për distancë të shkurtra. E ka qëllur nga afër fare tani apo? Se vogël, jo nga afër fare, por është përçitje ndoshta. Apo i ka vënë në pistolet në kokë. Shumë më afër, sepse është arma e tillë, arma gati 2 metër distancë. 2 metër distancë. Edhe më afër më thoshte eksperti, sepse gjurmët e barutit që janë lënë aty, janë tregojnë që distanca shumë e afërt. Dhe kur distanca është shumë e afërt, kur ka gjurmë aq të ndaje barutit, është i qartë që distanca është afër. Vetë lloji i armës nuk të lejon që ti të bësh qitje, të bësh prova në distancë. Pra, arma mini blow, prodhim serb që ka qenë aty, është një armë me kalibër 8 mm, ajo prodhim serb është arma e përdorur? Serb është, arma që është përdorur aty është prodhim serb. Ç'ne e përdorur? Ajo ka një, sepse kushton lirë. Është arma që gjen në lirë. Pra, dhe arma është është kaq e vogël. Është kaq e vogël, është, domethënë është armë transportueshme, e fut kudo atë. Mund ta fshehësh kollaj. Do? Ka një e që kur shitet me një lloj silenciatori, ka që silenciatori që i vendosën të saj, i montohet e tyta. Ka qenë me silenciator? Po, është me silenciator është. Pra, ajo është armë që gjendet fare kollaj, ja ku është Serbia, pa fund kanë në Tiran, kujtoj raste që është gjetur gjimnazisti të shkolla Ibrahim Rugova me të armë mbrese, aq e vogël është.
Dhe aty fati mirë pati një shoku i klasës denoncoi që erdhi policia e kapi se s'kishim të kapë. Pra, është një armë që gjendet me çmim 200-300 euro maksimumi, ti e gjen atë armë. Po kjo e bën më të vështirë në këtë rast sepse duk Emri i armës edhe njëherë Mini Blow, Zastav. Mini, po. Është një 8 mm-sh. 8 mm-sh. 8 mm-sh, shumë e vogël, ka 7 fyshek, nëse diun. Po. Sa më e mend dhe kam parë manualin për 2 herë apo 2 herë? 2 herë. 2 herë. E ka qelluar 2 herë në distancë të afërt. Po. Dhe më njëherë të dy plumat e kanë goditur në kokë, thash në pjesën këtu. Dhe mbasi viktima ka rënë, më njëherë autori ka lëvizur, qetësisht ka hipur automjetin që e priste, automjeti ka marrë drejtimin, sepse në një pozicion drejtimi më afërt është në rreth rrotullimit e Bradasheshit, është futur në atë njësi administrative dhe pranë fshatit Karakullak, i është vënë zjarrin, më ka njoftuar shumë shpejt në fakt banorët e zonës, që po digje një makinë me këtë targ. Nuk e dija se çfarë ishte, pastaj komunikova me policinë dhe policia më tha që sipas dyshimeve që kemi ne, kjo duhet të jetë makina vënë ngjarje. Është përdorur. Nga kamera doli që ishte ajo. Pra, pse ngjarja e Elbasanit ka dhënë një impakt shumë rëndë në sistemin e drejtësisë, avokati avokati është pala pala kundështare e prokurorit. Kemi prokurori që përfaqëson shtetin, kemi edhe avokatin që është mbrojtësi ligjor i të pandehurit. Gjyqtari është arbitri. Ty të zgoditur njëra këmbë e sistemit drejtësisë. Prandaj kjo ngjarje është ngjarje mesazh dhe është ngjarje që krijon këtë lloj impakti. Avokati në fjalë pavarësisht se ka mbrojtur në Shqipëri normale kriminalet kush do të mbrojnë? Kanë ata të drejtën, kushtetuta u ka dhënë, ligji u ka dhënë dhe ata mbrohen. Por fakti që ky avokat në pakt nga njëri që kam unë nuk mbrohej. Nuk kishte, si them unë, lëvizje të kufizuara. Lëvizte lirisht, nuk mbante armë. Nuk ishte shoqërues. Lëvizte me makinë thjesht, makinë vogël. Pra, kjo gjë e bën pak enigmë motivin pse është përzgjedhur ky. Sigurisht ai ka mbrojtur të çeshe Shullazi, ka qenë avokati Shullazit, në Elbasan ka qenë avokati i disa pjesëtarëve të familjes Çapja, jo thjesht një, ka edhe njohje të afërta me ta. Por fakti që ai familjen e vet e ka në Britani nuk e ka aty. Fëmijët të dyja vajzat mëse dy kanë atje. Kjo tregon që i kishte marrë pas atij. Jo, motra është preferuar të jetojë. Ka qenë emigrant në Angli, pastaj studiu në Angli, ka qenë përkthyes. Ai kishte nënën në Elbasan. Në Angli. Nëna ishte bër, si themon, një lloj shkaku që ai s'largoi sepse s'largoi ajo, më. Për të jetuar jetën në Elbasan apo në Tiranë? Jeton në Elbasan. Elbasan. Dhe të gjitha këto rrethana të mbledhura në kompleks, pra e bëjnë këtë ngjarje të vështirë, mënyra e ekzekutimit bën këtë gjarje të vështirë. Dhe këtu hym tek ajo hierarkia që thash pak më parë e vrasëve profesionistë. Sigurisht që policia e Elbasanit ka bërë të gjitha çka ka ajo. Vetëm drejtori që është atje. Një ndryshim tani që konstatova me një herë. Në rastin e Tiranës nuk kemi djegje të makinës. Në rastet e vrasjeve të pazbuluar gjithnjë djegjet makina. Ka... Kjo është diferenca. Ajo makina e Elbasanit ishte raportuar e grabitur fushkruj 3 javë parë. No, 3 muaj parë. Pra, do thotë që zakonisht grabicit e mendojnë këtë gjë, që për para. Pra, ekzekutorët. Mendojnë mjetin që të përdorin, mendojnë si do të kamuflojnë, targat që të përdorin, armët që të përdorin, mbulimin që ta kanë. Elbasani, po ashtu është një nga qytetet më të mbuluara me kamera sigurie. Edhe Elbasani? Elbasani. Po pse nuk zbulohen? Ka bërë një tender 1.7 milion eurosh. Por, në momentin ku që ka gjuajtur autori, në pozicion, kamerat e sigurisë aty, për shkak se ka një rregull, dhe kjo është bërë me ligj në parlament. Bizneset që përdorin kamerat e sigurisë janë detyruar që t'i fokusojnë kamerat e sigurisë jo mbi rrugë, po mbi hapësirën e biznesit tyre. Kjo pra, është tamam dhe biznes edhe një pamje nëse mund ta. Është një pozicion që nuk e ka kapur mirë. Nuk e ka kapur. Sepse sepse ekzekutori është përpjekur të mbulohet duke përdorur një kapele sportive dhe një poshtë një që shërben dhe si mask, dhe si mbulim. Është shumë e vështirë. Nga të dhëna deri tani rezulton që është një person me trup mesatar, nga ju që thonë dëshmitarët, ka dyshime që është një person i cili ka ardhur nga jashtë, pa shtetas shqiptar, që ka hyrë nga jashtë, në sistemin tim së më rezulton që është i larguar nga Shqipëria, por realisht ka hyrë, si ka hyrë, nuk e di. Dhe ky është një, domthonë deri tani, identikiti i autorit që dyshohet në lidhje me këtë ngjarje. Okej.
Zoti Javari, Elbasani juaj kemi ardhur shpesh në këtë studio për të folur për Elbasanin. Sipas jush, nga këto që keni parë, është kaq i sofistikuar ky krim apo ka diçka në Elbasan që nuk duan që t'i zbardhin vrasjet e bujshme siç kjo e fundit? Si e gjykoni? Tani un po nisur në njoftë ndjerin Ngura, personalisht. Keni pasur njoje po kam njohur shoqërore misore me të? Po, në teatrin Elbasan. Po. Jo në emisit të madhe, e kam takuar 2-3 herë, njëve fizikisht, njëve si persona, për shkak se un kam qenë në Elbasan si drejtues. Edhe duhet të them që më ka bërë jam trishtuar shumë kur dëgjova, djalë paqësor, djalë i qetë. Po. Megjithatë, kjo nuk do të thotë mund të jesh paqësor, mund të jesh i qetë dhe mund edhe një ditë edhe të gabosh. Sigurisht unë nuk parajykoj përderisa nuk kanë dalë provat ligjore kur të kapet autori e tjera. Po. Vrasja sigurisht është dhe thua është tipike mafioze, më në mes të njerëzve aty. Pra sigurisht njëri për shkakun po ti shkrepet. Ti fuste një tavë kokës aty në sekon. Ti ishte një burë kurajose. Shqiptarë duka umrë dhe s'ka nga zgjakë më. Mënë mes njëzë me vratë tjetërin dhe aty të sështë një djaliri që ta qëndoj me një tavë nga to, të vrasin ato, pas kokës e po... Po, që, po në nuk kemi parë në një reagimën se natyrë, nuk kemi tani... E bërja i në fjerë dhe e vranë. Tani, po mirë bërën që e vranë, për e ta vrisin, po dhe këtë dhe kapë. Të arginaria nëse kujtë. Po, mirë, dakor në regu. Në qofë se do e bënë, do kishtë një reagim aty nga dikush, që shkon i vreta, është një... është vrasje makabre, e urët, nuk ka më keqë, sepse shikoni, bote krimit në mëndin e saj, si të thuash, pregatit terene vetëm për të bërë të këqia, vetëm për të bërë fatkesi. Nuk mendojnë ata, nuk janë arkitekt që të bëjnë të zhvidojnë shoqërinë e tjera. Ky është profesioni tyre. Edhe ndaj shoqëria duhet jetë, duhet reagoj. Qoftë edhe sikur edhe të vetë sakrifikohesh, gjë që nuk ndodh. Jo, tek pra, nes ndodh kjo, se pra, ne pak nëse kemi parë një protestë të fortë. Ti thua është tipike mafioze, mos po them këtë gjë. Ka ndodhur në Shkodër. Tip, ai është ja të sekondë. Ti them tipike mafioze, vrasje tipik mafioze, sigurisht është vrasje gjak ftohtë, me një siguri shkon ai me një siguri 100% që nuk do kapet, por mund ndodhë edhe kundra, mund vjen një grup i gatshëm në sekondë, aty në çast për fatin e tij të keqë dhe është arrestuar, diskutohet. Kështu që tu nuk më thuash që ai është treguar shumë inteligjent. Tu është ftohtësi japri, kriminal dhe ka shkuar ka vrarë atë burrin e botës aty ku është. Tani ajo që thatë për Elbasanin. Mendoj që janë plagë të vjetra. Ka vite që nuk korrigjohet. Po, shënjesta në atë qytet. Ç'do thot kjo se duket se fole me fjalor policesk. Jo, çfarë do thot? Jo, ka thënë dhe mbas ngjarjes dhjetorit. Çfarë do thot? Nuk korrigjohet shënjesta. Bash në rastin kur atë dy vagabonda me atë makinën kemi qenë aty që bën një policist të tërë, i degeneruar. 7 orë, po edhe tani në janar kemi qenë bash për vrasjen e Bradhashesh. Po, i degeneruar. Pra, në këtë kuptim gjithë prisja ju e dini ku duhet dalun, siç ka ndalë jetë. Është politika. Që ka shkatur policinë e shtetit. Si rasti tani i titullarit ka qenë Korç me detyrë drejtues, si kanë dhënë grad, të mbajmë ne. Kush jeti që mund grad mua dhe deve kanë detyrë pas sa ka nxjerrë reform 2 vjet tani punon në shube privat. Ka qenë drejtues, ka futur, ka arrestuar, ka futur në zbulje, goxha djal, është në mosh, si punëti janë shumë, që janë në rrugëve, mirë unë që e kam mbyllë karrierën, por të tjerë, dhe është politika shkaktare kryesore, që është prishet zinxhiri duke larguar njerëz që kanë eksperiencë, janë vite që punojnë në një strukturë caktuar, në një qark caktuar, duke e larguar shkëputet halka, ngjeret bosh, tjetri që vjen sërish atë që i impenjuar nuk i kushton si thua rëndësi dhe pastaj krimi zë krimin dhe është në këtë gjendje ku është sot. Okej, okay, zoti Gjolci, edhe ju keni qenë në Elbasan dhe për këtë arsye më vjen mirë të pyes se çfarë ka ky Elbasani, ka që e vështirë është të vendosësh dhe të ndëshkosh krimin në këtë qytet? Elbasani për situata është goxha e komplikuar. Po. Ka vite që nuk po gjen qetësi, ngjarje të rënda, vrasje mes qytetit e fundit edhe vrasja e avokatit. Një polici... Ju e keni njohur zotin Ngura? E kam njohur. Për shkak të detyrës në ato? Për shkak të detyrës e kam njohur nga larg, domethënë, por që njeri ka patur keni pas ndonjë proces njeri ku ka mbrojtur? Njeri pa probleme, njeri i nderuar në qytet, domethënë nuk është se ka pas asnjë probleme me ligjin.
Kam përshtypjen që në Elbasan duhet bërë diçka nga shteti, të ngrihet një task force, të bashkëpunojnë institucionet, sepse nuk mund të vazhdohet kështu. Unë kam shumë miq shok në Elbasan, familjarë të cilët po ikin nga Elbasani. Po ikin nga Elbasani. Pse po ikin? Po ikin nga Elbasani për shkak të mungesës sigurisë. Këto ngjarje, kjo është e fundit, po që kanë ndodhur dhe po ndodhin çdo 2-3 muaj. Vrasi mes qytetit, po i detyrojnë njerëzit, Elbasan një qytet i qetë, janë njerëz shumë të mirë, njerëz punëtor, njerëz qytetar, dhe po më thonin që në lokalet ndryshme kur shkojnë eksponente e boshatishtet lokali për 5 minuta. Çdo të thotë, pra kur ikin familjarët, ikën njerëzit, e se njifën Elbasan kush janë eksponente, dhe ikin me njerë. Dhe po i detyrojnë njerëzit që t'ikin dhe nga qytetit. Një pjesë po vinë Tiranë, një pjesë po ikë një shtetë, njërës familjarë që janë pa probleme, sepse në Elbasan mund vritesh dhe kotë. Në rastin konkret, ishte duke pirë kafe me dy zotëri tjerë, thjesht një reagim paniku. Nga paniku, ai të vretë. Sepse ty të shikon si dëmansor. Në kuptimin sepse ai qëllimin e ka që të eliminoj objektivin. Ajo që tha dhe drejtori është që është lujtë keq dhe me strukturat e policisë, edhe policia lokale është shumë e pafuqishme në që po flasim, ne kemi parë dhe në gjari që policinë e kanë marë për para, është shumë e pafuqishme. Elton, kemi në i detaj për të në gjari? Jo, e vetë në detaj. Ose motiv? Që kam dëgjuar para të satit e shkërndodhe në gjari që një jam për para vrasis ti e kishe takuar. Traviku. Pikërisht kur ka ndodhur ngjarja, e kemi mbuluar me transmetimin live nga Elbasani dhe nga Tirana, por faktikisht një javë para se ta vrisin, unë e kam takuar, kemi konsumuar një kafe së bashku. Jemi takuar në ambientet e gjykatës krimit të rënda dhe sigurisht kemi diskutuar mbi procesin gjyqësor. Cili ishte procesi i fundit me cilin po merrej? Atë ditë kur e kam takuar faktikisht ka qenë procesi ndaj të pandeve Elmirana Sholadhe dhe 4 personave të tjerë, pasi... Në apel? Në apel, në gjykatë në apelit, pasi aty ka qenë avokat, pre një vite gjysmë që mbronte Elmirana Sholadhe. Ende është herët për të folur për një pjesë konkrete, se ku mund të drejtoj gishtin prokurorie krimet rënda, e cila tashme ka marrë dosjen dhe ka nisur procedim penal për vrasin e funksionarëve publik. Po punohet në disa drejtime, me analizimin e pamjen filmike dhe me dyshime e disa personave ku prokurorisë dhe policisë i ha me raku se mund të kënë gisht, por është e vështirë për shkak se avokati ka jetuar thuaj se i vetëm në Shqipëri, dhe të vetme në dyshim që shkryuar është mund i këtë ardhë për shkak detyrës. Për shkak detyrës avokatit të disa nga grupeve e te e më të rezikshme të vëndit, apo jo? Dijet se në qëfar forme e ka bërë mbrojtje, sepse unë kam qenë dhe e kam ndjekur dhe në salat e gjyqit relatimi që i bënd të promove, pra ishte lekuent, ishte i zjartë në mbrojtje në e personë. Kërësisht i fitonte, apo i humbiste qështjet? Por, të rasti Sholazit gjithë mbrojtja humbi, pra nuk është se avokati, po hyri avokati do të fitohet pa tjetër qështja. Avokati në ndjek një linjë që... Jo, do të konsideroj avokati sukseshëm në qështjet që mesë. Sigurisht ishte avokati sukseshëm, ishte avokat në trek, se përdesa mos ishte i sukseshëm nuk do kontraktohen nga kjo loj kategorie të pandehurish, ose personave, më falë, ju shprehësut personave që kam probleme me ligjin në të masë. Pra, le themi, ishte dhe një avokat i mirë paguar? Ishte një avokat i mirë paguar, e tha dhe tani pak më parë që se Bepi, i qëndrimi ti në Shqipëri ishte nëna e ti 80 vjeqare, dhe a i do mos do rinde në Elbasan për të shërbyer edhe nënës, por edhe për të vazhdoa profesionin. Familjarët e ti e s'ka në qytet? Familjarët e ti ishte në gjithë në Angli. Edhe vetë bëndë një jetë mes Anglisë dhe Shqipërisë, pasi si që thash, në Angli ishte i licensua si përkëthyës, punonte si përkëthyës i Shqiptarve në gjyqet që Shqiptarët kishe në Angli, me gjukatat londineze apo britanike, si mund të them. E vetëmja gjë që
Po hulumton prokuroria është konflikti detyrës, siç kjo është vetëm një pjesë, nuk ka asnjë pjesë tjetër. Asnjë pjesë tjetër përveç se konfliktit detyrës. Të dyshuar zero. Të dyshuar deri në këto momente nuk ka. Kamerat kanë çfarë kanë konstatuar? Mbase ka, por me sa duket edhe prokurorët dhe policët. Po. Ë, efektivisht dhe policisë Elbasanit nuk duan të nxitohen. Kush është prokurori çështje si po merret atë? Behar Dibra. Është nga krimet e rënda apo nga krimet e rënda? Nga krimet e rënda. Pra çështja është në Tiranë. Prokuroria e Elbasanit është përjashtuar totalisht nga hetimi kësaj çështje. Po. Dhe kam shtypjen se mund të ketë ndonjë person të dyshuar, por nuk duan që të nxitohen. Mund ta lënë personin të dyshuar të lëviz lirshëm në rrugët e Elbasanit apo qoftë në rrugët e Tiranës apo Vlorës apo Shkodrës, por derisa të krijohet bindja me prova dhe me fakte, mund edhe të arrestohet. Po paktën nga ajo që tha dhe tani që autori dyshohet se ka shkuar jashtë të lëjë den, të lëjë kutosh që ka ardhur nga jashtë dhe ka dalë nga vendi. Që kemi të bëjmë sërish me një vrasje me pagesë? Sigurisht që ajo nuk është vrasje që mund të kenë marrë pjesë. Ajo duket që ka një, kjo vrasje duket që ka një logjistikë mbrapa. Përdesa makina është vjedhur në fushkuri 3 muaj para. Pra është bërë një plan, thuajse një vjeçar apo 6 muajor për të eliminuar. Nuk është bërë një plan javor, siç mund ta kemi bërë rasti i parë që trajtuam. Atje ka pas një seri masash për t'i ndërthurur që të gjitha për të arritur në konkluzionin që deri në vrasje. Okej, okay, mirë, publicitet. Për do të them edhe diçka. Kur Elbasani faktikisht është një qark që vërtet ka problematik, janë përplasur disa banda, një fis është shuar, thuajse fisi Mema është shuar, ish komisari Fadil Mema është shuar i gjithë. Aty janë vrarë efektiv policie, në Elbasan. Janë vrarë pjestar të familjeve të nderuarat e Elbasanit, i vetmi në 97 në shpërtheu Keqas, ku dorën, madje dorën e krimit e morën në farë për shprehen Romët e Elbasanit, kryesisht Romët e Cëriku dhe Romët e zonës të kë... Mos këthemi a qëmonë, mos këthemi a qëmonë. Por që duhet, si që tha, duhet ta theksoj këtë që, si që tha dhe Zoti Javare, që aty duhet kryohet një task force, që të bëhet një task force eksperimentale për çdo drejtori qarku. Si që bëri Neritan Ceka në 97 me Edmond Kosenin, kryovi strukturën e drejtorisë së parë eksperimentale, drejtori i qarku. Që do thotë Elbasani është që ta vesh dhe ta eksperimentosh, po të njëjtën gjë bëri dhe Neritan Ceka. Neritan Ceka krijovi me strukturë krijoi, asnjë strukturë fare. Emëroi drejtori atje që gjithë qarqet. Po me drejtori i qarku ashtu ishte, ashtu ka qenë. E krijovi si e krijovi dhe ai e futi në shina Elbasanin. Ai sa e futi, ai sa mundi. Mos ta kthej në kujtime të vjetra se ka kaluar ajo kohë, ne ndërkohë shkojmë publicitet dhe rikthehemi sepse kemi kaluar pak minuta nga reklamat. Pas pak.